Kjo është arsyeja pse po i kritikoj pro agjencionet. Shikoni pro, e keni mbush formularin njerit, pro në vend që m'ja lon orën që kemi shkru ne, kanë qenë pro katër paramiratime që janë shuar. Edhe dy prej tyre, njëra ka pasën 18, njëra 15 çmimin. Jo ja keni bot kundërtën. Edhe tash shikoni pasojat pro këtu që po i prezentoj, në vend që me marrë një revizën, ka prit ka shumë kohë, pro tash duhet, për shembull, do të mja po krejt të reja, mja qu edhe mi bind ata që ka pos një gabim nga një agjencion pro në X vendin, pa dosh me asi. Po mo vllazën e motra, pro bëni kujdes, edhe ju që keni agjencione, kur ta moshni, pju merrni para të mjaftueshme. Bili këshër bënja punën si njeri, moshe për kada ka dole, pa u gut. Ma mirë, ma pak klienta, po bili bëne punën e paqtë. E jo të munon aty nxau krejt aty të prit në rend, edhe tash ti hajtë viçaj për cilli, por ti merr edhe tash ty stanin. I thua për të njerëz di vëllai pas mi po gabim, po bëne punën që duhet, mos i merrni njerëz në show. Peshini pro tash pasojat do të mi bo krejt të reja edhe tash pik pyetje e janë shujnë, se s'po përputhen senet. Njëri që e ka pos 18 ja keni bo 15 në formular. Tjetri që e ka pos 15 ja keni rrit 18, po ja keni ndryshuar. Unë ju përshëndes të gjithëve, aman bëni kujdes.